أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تجيثا فالندريمت ذا لفدريمت تاكوين الله تمادروار لفديا ذا بكيمي زوتي تشوفشن بيت درقوارين افوندت محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا نتيت اندرشمه mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Të nderuar shikues, takohemi me emisionin e radhës nga thirrjet hyjnore. Në këtë emision do të flasim rreth kuptimeve, reflektimeve, thesareve që mund t'i përmendim e të cilat përfitohen nga këto fjalë të Allahu subhanahu wa taala, një thirrje Allahu të madhruar e përmendur në surën Saf, gjegjësisht ajeti 2 dhe 3 i kësaj sure. Allahu subhanahu wa taala i ka veçuar besimtarët duke ju drejtuar atyre në mënyrë të veçantë enkas që t'ju dhëzoj, që t'i drejtoj ata në çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me besimin, me sjelljen, me adhurimin e kështu me radh. Këto dy ajete që janë lënda e këtij emisioni e mësojnë besimtarin që për një çështje të moralit, të sjelljes me të cilën duhet të stoliset besimtari. Cilat janë ato fjalë? Thot Allahu subhanahu wa taala: Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Çdo të thot: O ju të cilët keni besuar, pse e thoni atë që nuk e veproni? Te Allahu është shumë e urryer ta thoni një gjë që nuk e punoni. Më thënë, kjo thirrje Allahu subhanahu wa taala prej thirrjeve të fundit të rënditura në Kur'an, më thënë, jo thirrja e fundit, po prej, më thënë, ka fundi i thirrjeve të cilat i gjejmë të rënditura në Mushaf, siç potencova, e mëson besimtarin që të ketë një sjellje të caktuar, që të jetë serios dhe i përpikt në besimin asaj që ai e proklamon. Nuk kërkohet vetëm të themi fjalë të bukura, retorika mahnitse, fjalime bombastike, fjalime artistike, kështu më radhë. Jo. Pre besimtarit kërkohet që atë që e thot, atë edhe ta besoj, dhe ajo të duket në praktikën e ti. Pra Allahu subhanahu wa taala këtu me këtë thirrje ju drejtohet besimtarve për dy aspekte. Sepse mund të thotë dikush pse nuk kjo thirrje nuk ju drejtohet të gjithë njerëzve, se kështu duhet të jetë për të gjithë njerëzit, atë që e thon edhe atë ta besojnë dhe ta veprojnë. Allahu subhanahu wa taala ju drejtohet besimtarëve për arsye se besimtarët janë ata të cilët përfitojnë nga thirrjet hyjnore. Ata që nuk i besojnë të thirrje nuk përfitojnë gjë prej tyre. E para e dyta është se Allahu subhanahu wa taala në veçanti dëshiron të pastroj besimtarët nga sjelljet e ulta, nga sjelljet që nuk i kanë hije, nuk i kanë hije besimtarit. Siç e pam, Allahu subhanahu wa taala këtë thirrje që u drejton besimtarve, pas saj, më thonë, vjen një pyetje. Më thonë, është një fjali, pyetje. Lime të kulune, ma la të falun. Pse e thoni atë që nuk e punoni?
Kjo pyetje është në fakt qërtim. Në me thënë në form të pyetjes, Allahu subhanahu wa taala qërton këtë mënyrë të sjelljes. Nëse dikush për e besimtarve i begeniset shumë për shembull që të flas, të mbaj fjalime, hutbe, ligjërata, mirë po i dobët është në praktikimin e asaj që e thot ai, atëherë ai duhet të qortohet. Kjo është një sjellje që nuk i përkon karakterit të besimtarit. Limet e kulun e malat e fa. Pse e thoni? Ata që nuk e punoni. Thonë, kjo është qërtim, si që thotë Kurtubiu, Allah e Mosherov, një komentuhe si njëri, Kur'anit famëllartë. Thonë, kjo është një qërtim nga në Allahut, subhanahu wa ta'ala. Disa njerës, para se shpallë e kjoja jetë kuranor, shprehen një mendim, thanë, sikur ta dinim cili është vepra e më e mirë dhe ta bënim. Pase kur Allahu subhanahu wa taala u tregoi se cila ishte vepra më e mirë, ata nuk vepruan atë që e thanë. Shpeshherë njerëzit dëshirojnë të lavdrohen, shpeshherë njerëzit shfaqin me gjuhët e tyre një lloj gatishmërie, një lloj sinqeriteti, mirë po ajo gatishmërie e tyre për të punuar, për të adhuruar Allahun, për të qenë i përpikt në fenë Allahu subhanahu wa taala, ai sinqeriteti i tyre kufizohet vetëm në fjalë dhe kur duhet ajo të argumentohet me vepra, e gjem një hendek të madh, një distancë të madhe mes fjalës dhe veprës, mes premtimit dhe zbatimit premtimit, mes fjalës dhe realitetit. Andaj ne e kemi për obligim që atë që e themi, atë dhe ta punojmë, atë në të cilën thrasim, ata dhe ta praktikojmë, sepse kështu do të ketë efekt edhe vetë thirrja e thirrësve. Dietari mirë njohur bashkohor, Abdurrahman Esadi, Allahu e mëshiroft, thot, gjatë komentimit të fjalëve të Allahu s'ma dalime të kulun e melat e falun, pse e thoni atë që nuk e punoni, thot, pse folni për mirësinë, pse nxitni në të, pse lavdroheni me të, kurse ju nuk e bëni ata, atë hajrin, atë mirësin, dhe nuk ndaloheni nga sherri, nga e keqja, nga sherri të cilin ndoshta ju e pastroni vetën dhe distancoheni me fjalë nga jo e keqja. Mirë po në fakt jeni të ngjyrosur më atë keqe. Në kjo është kuptimi ajetit kuranor. Prandaj, ai i cili urdhron në një të mirë, thot Abdurrahman Esadi, duhet të jeti pari i cili e bën atë mirë. Dhe ai i cili ndalon nga një e keqe, duhet të jeti pari që largohet nga ajo e keqe. Nga biografia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjejmë një numër të madh të fjalëve dhe të rasteve ku vërehet se sa i përpikt ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në zbatimin asaj që e ka thënë dhe e ka besuar. Domethënë hajri të cilin të tjerat e kanë dëgjuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk është kufizuar vetëm në fjalët e bukura që i ka shprehur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por edhe në veprën dhe praktikën e tij. Për shembull, kemi rastin kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fjalimin e tij lamtumirës që e bëri në haxhin lamtumirës, që ishte viti i fundit në vitin në të cilin edhe vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i këshilloi njerëzit për gjërat kryesore të fesë. Mes tjera është përmendi edhe kamatën. E përmendi sa marveshjet kamatore që kanë pas njerëzit, borgjët e ndryshme me kamat, ato zhvlefsohen me islam. Më thonë, shpallën si të pavlefshme, që nuk duhet të zbatohen ma. Dhe marveshjen e parë që zhvlefsoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpallit të pavlefshme,
ishte, dhe me thonë, kamata që duhej, dhe me thonë, ta merte gjagjaj i ti Abasi, radiallahu anhu. Tha kamatën e parë që unë e shpallit të pavlefshme është kamata e Abasi ben Abdul Muttalibit, që të rëgjë njerëzve se filloj prej familjes time, filloj që të zbatoj këtë urdhër të Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo me të tjerë që nuk kam afërsie gjaku të jem rigoros, ndërsa kur bëhet fjalë për të mua dhe të afërmit e mi, të jem shumë tolerant dhe të zvarrit zbatimin e fjalës së Allahu subhanahu wa ta'ala, gjithsesi urdhrit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Rast tjetër, kur një grua nga fisi Mahzum, gruaja Mahzumie, siç njihet në rast, kishte bërë një krim, kishte bërë një gabim, ajo kishte vjedhur. Dhe duheshte që të zbatohej ligji i Allahut subhanahu wa ta'ala mbi të. Dhe disa njerëz tani filluan të komentojnë rreth këtij rasti, të thonë, po si është e mundur, ajo është një grua që vjen nga një familje autoritative, nga një fis, më thanë, nga një soj i mirë, nuk do të ishte e mirë që t'i pritej dora. Dhe dëshën që të ndërmjetësojmë dhe të kërkojmë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që t'ia falë kësaj, mos e zbatoj ligjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, asnjëri nuk guxonte që të shkojë dhe të intervenoj tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë grua e të fisit Kurejshit. Sepse vet fakti që ata nuk ishin aq guxim të intervenonin për të anashkaluar një zbatimin e një ligjit Allahut subhanahu wa ta'ala tregon se sa i përpikt ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mes asaj që e ka thënë dhe asaj që e ka punuar. Kurse fatkeqësisht te shumë njerëz fatkeqësisht në këtë kohë shohim se një dallim kosmologjik, një hendek shumë të madh, një distancë tepër të madhe mes fjalëve dhe veprave të tyre. Mirë, po kështu nuk duhet të jemi ne si besimtar. Duhet që ata që e themi, ata dhe ta punojmë. Ashtu sikur që duhet edhe ta besojmë. Hajrin në të cilin thrasim, ne duhet jemi të parët që e bëjmë. Sherrin nga i cili ndalem, duhet të jemi të parët që e ndalejmë. Çka ndodhi? Ata menduan dhe thanë, e kush mundet të ndërmjetësoj për këtë gjë, dikush tjetër, pos Usames, që ishte i da, më thanë, shumë, kishte një pozitë veçantë në zemrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Usami ibn Zeidit. Dhe pasi që shkoi Usamja dhe i foli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për këtë rast, fjalët që i tha i dërguari me të ndëgjuar të ndërmjetësimit të Usamës, tha, "A tashfa'u fi haddin min hududillah?" Po ndërmjetëson që të anashkalohet një liq, një vendim për vendimeve të Allahut. Këtë mënyrë të menduarit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shikoi si një gabim shumë të madh dhe ç'bëri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit dhe mbajti një fjalim përpara sahabeve radiallahu anhum ecmain. Dhe u tha kështu, për t'u tërhequr vërejtjen, për t'u tërhequr vërejtjen. Tha, innama ahlaka man kane qablakum, annahum kanu idha saraka fihim ush-sharifu tarakuh. Po u pojtë para jush, tha për mesëm, u shkatruan nga shkaku se kur ndo një njeri autoritativ do të vithte, ata nuk e dënonin, e linin të qetë. Wa idha saraqa fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadd. E kur ndonjë njeri i dobët, me familje të dobët, me preardhje të dobët, do të bënte krimin e vjedhjes,
ata e zbatonin dënimin e parapar për këtë njeri. Wa imullah, pasha Allahu, thot për jamësa, pasha Allahu. Law anna Fatimata bint Muhammadin sarqat laqata'tu yadaha. Sikur Fatimja bija ime, bija Muhammedit, të vjethe, do t'ja prisja dorën, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka këtu, në me thanë, nepotizëm, nuk ka njofësi, nuk ka korupcion, nuk ka rëshvet, që mund të ndaloj zbatimin e asaj që e beson muslimani, muslimani i vërtet. Kështu kanë vazhduar dhe kanë punuar njerëzit e sinqert, sidomos halifët e drejt, pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu kanë qenë muslimanët e gjeneratave të para. E kanë ndjek me sinqeritet të madh, me përpikmëri të madhe, dhën këtë qëndrim, që nuk duhet të ketë një, të ekzistoj një dallim i madh, ose të themi një grop e madhe, mes asaj që e themi dhe asaj që e bëjmë. Asë në asë një mënirë. Prandaj Omeri radiallahu anhu, kur u atërhisht e vërejqen besimtarve për ndonjë vepër, e mblidh dhe familjen e ti. Për shumë dilte dhe ju fliste besimtarve. Nuk duhet të bëni këtë, kjo është shërë, kjo tjetër është mirësi, këtu duhet pa tjetër t'i bëjmë këto punë. Këshillat e ndryshme që i bënë u dhe hezi besimtarve. Dhe pasi që mban të këto udhëzime dhe fjalime, Omeri radiallahu anhu, mblidh dhe antarët e familjes. Dhe ju thashte, unë i kam daluar njerëzit nga këto veprimet të caktuara, sepse janë veprimet këqia. Mirë po, njerëzit shikojnë tek ju, që jeni të afërmit e mi, gjakut tim. Ashtu sigur se shikon shpendi grabiqar në një copë mishi në tokë. Më thonë shikon në çdo moment se si ta rëmbej ata. Pasha Allahun, të mos e gjejas njërin prej jush duke bërë diçka prej veprave që ju a kam daluar, sepse do t'ja dyfishoj ati dënimin. Ky është qëndrimi Omerit radiallahu anhu. Dhe qëndrimi shumë muslimanëve të sinqertë që vazhduan të ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë mënyrë, duke zbatuar gjithnjë duke u thirr në fjalët e Allahut subhanuhu te ala, tequlun ma la tefalun. Pse e thoni atë që nuk e punoni? Kjo është një vepër shumë e urryer tek Allahu subhanahu wa taala. Se sa është e urryer dhe sa është e keqe kjo vepër, tregon një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e transmeton Usame ibn Zejdi radhiyallahu anhu, i cili ka thënë, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yuja'u bir-rajuli yawm al-qiyamah." Ditën e Kiametit do të sillet një njeri. "Fa yulqa fi-n-nar." Dhe do të hidhet në zjarr. "Fa tandaliqu aqtabuhu." Dhe ai do të rrotullohet me zorët e ti rreth një strumbullari. Fe eduru biha kema eduru l'himaru birahahu. Dhe do të filloj të rrotullohet i lidhur për me zorët e ti rreth ati strumbullari dhe të rrotullohet në të mënyrë në zjarëm të gjehnemit. Dhe njerëzit do t'i thonë, e i fulan, ma shë nuk, o ti filan, ç'është puna jote kështu? E lej se kun të te muruna bil ma'ruf, a nuk na urdhroj e ti në pun të mira, o të nhana anil bunker, dhe a nuk na ndaloj e ti nga pun të këqia, habitemi, pse ti me qenë këtë situatë? Dhe thot, kun të amurukum bil ma'rufi, wala atihi. Juve ju kam urdhruar në pun të mira, mirë po vetë nuk i kam bërë. Wa kun të wa enhakum anil munkeri wa atih, dhe undaloja juve nga e keqja, ndërsa vete bëja të keqja.
Thonë, kjo është përfundimi i krijimit të hendeqeve dhe distancave të mëdha mas asaj që e themi dhe asaj që e punojmë. Kjo është përfundimi i Zotit na rujt. Zotit na rujt të gjithëve. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala, duke na dashur dhe duke na veçuar neve si besimtar, na drejtohet me këtë thirrje dhe thotë, lime të kulun e male të fërë. E pse e thoni atë që nuk e bëni? Kebure me këtë në indë Allahi e në të kulu male të falun. Tek Allahu e shumë punë e uryrë të thoni atë që nuk e punoni. E nësi për Maliku radiallahu anu transmiton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili në natën kur u ngrit në Mi'raj, në natën e Isra's dhe Mi'rajit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte parë disa fenomene të çuditshme. Thot pash merartu lejlet e usriyebi, natën që ndodhi Isra'ja, që është udhimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mesjid el Haramit në Mesjid el Aqsa, pasaj ngritja e tij deri mbi qiellin e 7. Thot natën kur gjatë udhimit të natës, për arsye se fjala Isra do thot udhim gjatë natës. Kalova pranë disa njerëzve, merartu usribi ala qaumin tuqrabu shifahum bi maqarit. Kalova pranë disa njerëzve, faqet e të cilëve çoptoheshin me kthetra të hekurt. Në më thonë, shkyheshin. Në më thonë, prej gojës deri në, më thonë, në vesh. Me kthetra të zjarta. Pyeta, thotë për më sa, fekulto, men ha ula i a Gjibril. Kush janë këta o Gjibril? Tha për më sa, khutaba u ummetik, je kulune ma la je falu. Të janë hatibat, njerëzit që mbajnë fjalime të umetit tëndë, të cilët e thonë atë që, në me thonë, atë që nuk e punajnë. Për këtë arsye, më thonë, këto hadithe të trishtushme, këto tekste të shëriatit që janë, në me thonë, të frikshme, sigurisht, kanë ndikuar të një numër i madh i dietarëve të sinqertë, dietarëve të mirëfillt, që të ketë kujdes kur flasin dhe të mundohen që para se të flasin të jenë për atyre të cilët i zbatojnë ato gjërat në të cilat thrasin. Prandaj Ibrahim an-Nakhaiu, Allahu e mëshiroft, një dietar i mirënjohur i gjeneratave të para të muslimanëve, thotë tre ajete më kanë ndaluar që njerëzve t'ju flasë. Ajeti parash e të mërune, ajeti në surën Bekare që Allah s.w.t. ju është drejtuar qifotve, duke e thonë, e të mërune nase bilbirri, o të nësauna e nëfusekum, o entum të tlun e l'kitab. O entum të tlun e l'kitab. A ju urdhroni njerëzit mirësi, nërsa vetën e haronin edhe pse ju librin e lexoni. Si është e mundër kjo? Njerëz dhe urdhëroni ka e mira, vetë i bëni të këqijat. Kjo ajet. Ajeti i dytë është, ajeti ku Allahu subhanahu wa ta'ala të regon për atë fjalet që Shuajbi a.s. u a thoshte popullit e ti, të cilit ishin të sprovuar me hilet, me padrecësi, me zullumin që e bëshin në peshore. Tregon Allahu subhanahu wa ta'ala se Shuaib ibn Samit thoshte wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum, nuk dëshiroj që t'ju kundërshtoj dhe të bije vet në ato gjëra që i kam ndaluar, në ato gjëra që ua kam ndaluar. Dhe ajeti kuranor, elladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ojo që keni besuar pse e thoni ato që nuk e bën. Këto tre ajete, do thon, e kanë ndaluar në Khayun Allahu mëshiroft që t'ju flas që të flasë njerëzën. Ndësa Ibrahim e Temi ka thënë, çdo herë që fjalët e mia i krahasoj me veprat e mia, kam frikë se do të dalë gënjeshtar. Cilat janë porositë kryesore kësaj thirrjes Allahu subhanahu wa ta'ala? Dhanë, thirrjet, sigurisht që djetarët kanë komentuar dhe kanë
përmendur mësimet kryesore që duhet të kemi parasysh nga kjo thirrje Allahu subhanahu wa taala. Do të enumërojmë ato më kryesoret me lejen e Allahut të madhruar pas një pauze të shkurtër. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Të ndëruar shikues, kthehemi sërish në studio për të vazhduar emisionin ton që ka të bëjë me komentimin e thirrjes Allahu subhanahu wa taala në surën Saf, gjithsesi ajeti 2 dhe 3 ku Allahu i madhëruar thot: Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. O ju që keni besuar, pse e thoni atë që nuk e punoni? Tek Allahu vërtet është shumë e urryer të thoni atë që nuk e veprani. Them se kjo sjellje nuk i takon besimtarit, kjo është një sjellje e ulët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu siç na mëson edhe ky ajet kuranor, me praktikën e tij, me fjalët e tij, me udhëzimet e tij na ka mësuar se besimtarit duhet të jetë i pari që e zbaton hajrin në të cilin thret dhe du të jeti pari që largohet nga sherri nga i cili indalon të tjerët. Mësimet kryesore që i përfitojmë nga kjo thirrje Allahut subhanahu wa taala, do t'i numërojmë disa prej tyre. E para, me këtë ajet kuranor, shumë prej dietarëve janë argumentuar se duhet të përmbushet premtimi, fjalën që e ke dhënë, duhet ta çosh në vend. Se përndryshe do të jesh për atyre që e thon diçka dhe nuk e bën atë që e thon. Ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, ayatul munafiqi thalath. Shenjat e munafikut janë 3. Idha haddatha kadhab. Kur flet gënjen. Wa idha wa'ada akhlaf. Kur premton, nuk e përmbush premtimin, wa idha tumina khan, dhe kur i lihet një gjë në besim, të rrethon. Dhe me thënë, kur thotë Allahu subhanahu wa taala, o ju të cilët keni besuar, pse e thoni atë që nuk e punoni? Kjo të thotë se, nëse e themi një fjalë, e japim një premtim, duhet të përmbushim atë, duhet të përmbushim atë, për ndryshe, tek ne do të gjindet një cilësi shumë e urryer. Ajo është, në më thanë, mos përmbushja e premtimit, që është një prej shenjave të njerëzve të cilët kanë besim të dobët dhe kanë ngjashmëri me mos besimtarët ose me hipokritët. Thotë djetari i mirë njohër Hafidh ibn Hajar al-Asqalani, Allahu e mëshiroft, thotë esenca e fesë kthehet në tri gjëra. Më thanë, në fjallën e dhenë, në një veprën dhe në qëllimin e njerit. Dhe gjithë qka kthehet në këto tri baza. Dhe më thonë, fjalla, veprimi dhe qëllimi, njeti. Dhe më thonë, fjalla degenerohet me gënjeshtër. Andaj gënjeshtra është ndaluar që të mbahet fjalla. Veprimi, dhe më thonë, degenerohet me tradhti. Nëse nuk e vepron atë që duhet, atër kjo është tradhti, prandaj është ndaluar tradhtia, ndërsa degenerimi i qëllimit të njeriut bëhet me mos përmbushje të asaj që e ka premtuar. Transmeton Abdullah ibn Amir ibn Rabia radhiyallahu anhu, thotë kështu: Njëherë erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tek ne dhe unë isha fëmijë, isha shumë i ri. Kisha dalur prej shtëpisë time për të lozur, ndërsa nana ime thot më thiri, tha, o Abdullah, eja këtu se do t'jap diçka. Eja, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, tregon Abdullah ibn Amir ibn Rabia, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur hetoi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur e hetoi se nëna ime deshe të më mashtroj. Tha, eja këtu, hynë brenda, si që bëjnë zakonisht njerëzit. Më thonë, për ti bindur fëmijet të cilët nuk janë një gjendje, ndoshta të kuptojnë
rëndësinë ndë një qëndrimi, ndë një fjale. Më thënë, përdorin lëj gënjeshtras, mirë po që është një gabim shumë i madhë. Nëna Abdullah ibn Amir ibn Rabias thot më thanë ana ime eja këtu në shtëpi afrohu se do t'jap diçka. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha asaj, tha amma innaki law lam taf'ali kutibat alayka kidhba. Ta dish se sikur të mos i jepje djalit tënd atë që ja premtove, do të regjistrohej për ty një gënjeshtër. Më thanë, nuk guxojmë që edhe në situata dhe rrethana të tilla, pse kam veçuar këtë rast ta përmendin nga jeta e pejgamberit sa sam këtë hadith, për arsye se edhe në kësi situata nuk lejohet që të ketë një diferencë, një dallim të madh mes asaj që e themi dhe asaj që e bëjmë. Mos përmbushim fjalën, mos përmbushim premtimin, mos shëjmë në vend, më thanë, fjalën e dhënë e kështu me radhë. Gjithashtu për ta qartësuar edhe më mirë këtë situatë kur disa prej njerëzve janë të afnësh atë përmendin të mirën, mirë po janë shumë neglizhent në zbatimin e saj, këta njerëz duhet ta dinë se atë që e di, më thënë dituria, thënë është si motor e veprimit. Më thona, aty ku ka dituria, duhet të ketë punë më tepër. Nëse dim di shka më shumë duhet të veprejmë. Pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në një kontekst, i ka bashkëngjitur diturin dhe do të pyetemi ditën e kiametit se çka kemi bërë me atë dituri. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këmba e njeriu nuk do të lëviz ditën e kiametit pa u pyetur për katër gjëra. Dhe e përmendi, wa an ilmihi fi ma amila bihi. Do të pyetet për diturinë njeriu, çka ka punuar me ta. Nëse ne dim se ku është hajri dhe ku është e keqja, do të pyetemi se si kemi vepruar me diturinë që ne ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Që do të thonë se praktika ose veprimi, më thon është si motër me dijen. Nuk duhet të jenë të ndara. Nëse ne dim të flasim dhe të sqarojmë gjërat dhe të udhëzojmë për të tjerat, më thënë, kjo dituri duhet bashkë me të ekzistojë edhe praktikimi i të gjitha atyre veprave të mira që duhet në të cilat thrasim. Gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith që e transmeton Abdullah ibn Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, ka thënë pejgamberi për të sqaruar realitetin e këtyre njerëzve të cilët thrasin mirë ndërsa vetë nuk i bëjnë ato të mira, ndalojnë nga e keqja ndërsa vetë i bëjnë ato të këqija, këta njerëz ju ngjajnë këtë shembull që ka sjell pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mathalu alladhi yuallimu an-nas al-khayra wa yansa nafsuhu kamathali as-siraj. Fat i dërguari sallallahu alajhi wasallam, shembulli i atyre të cilët u mësojnë njerëzve hajrin ndërsa veten e harrojnë, janë si shembulli i më thënë kandilit ose qiriut, si shembulli i qiriut. Yudhi ulin nas wa yuhriqu nafsa. Njerëzit i ndriçon ndërsa vetveten e djeg. Thonë këtë kuptim mund të hasim edhe në shumë proverbe dhe fjalë të ukta që e thotë, më thënë populli jonë. Nuk ban të bëhesh për atyre që djeg vetveten në kuptimin negativ, jo në kuptimin e sakrifikimit të vetes për të mirën e përgjithshme. Nuk është ky kuptimi, po në kuptimin negativ, domethënë ti ndriçon, thua fjalë të mira ndërsa veten e le anësh dhe nuk i bën ato të mira në të cilat ti thret. Andaj zakonisht këto kërcënime më shumë kanë të bëjnë me thirrësit dhe me të gjitha ata të cilët luajnë rolin e përmirësuesve, thirrësve në fenë Allahut subhanahu wa taala. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allahu mëshiroft, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyamah. Njeriu që mos do të ketë dënim më të ashpër ditën e Kiametit është alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmihi. Njeriu që më së tepër mi do të dënohet ditën e Kiametit është një dietar i cili nuk ka përfituar nga dituria e tij.
فذنبه من جنس ذنب اليهود. مكاتي تي اشت انجايشم من مكاتن من لوين مكاتب چه كان بر چه فودت بر ارسيس چه فودت نيهن ساتا نوك كان ندالوار نغا اكيچا نوك كان ندالوار نيرزت نغا اكيچا. Dobija e tretë, në më thënë e para, dobija e parë ishte se duhet të përmbushim fjallën e dhënës e premtimit. E dyta, se dituria është e bashkangjitur me praktikën, është si motër e praktikës, nërsa dobija e tretë, që e mësojmë nga kyfire Allahumë subhanahu wa ta'ala, është, më thënë ajo më e qarta, se Allahu i madhruar ka ndaluar besimtarin ta thot atë që nuk e punon. Mirë po, një çështje shumë e rëndësishme. A do të thotë kjo se nuk duhet të jesh mëkatar për të urdhëruar në të mirë dhe për të ndaluar nga e keqja? A do të thotë kjo se ti nëse e bën një mëkat dhe e sheh ndonjë tjetër duke bërë atë mëkat, nuk duhet të reagosh sepse do të bish në këtë gabim? Nuk është kjo, do të thonë, qëllimi ose konkluza deri tek e cila duhet të arrim se cili prej nesh. Ne duhet mundohemi atë që themi ta praktikojmë. Dhe në të njëjtën kohë nëse shohim një të keqe, duhet që të këshillojmë dhe të mundohemi ta ndryshojmë atë keqen. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi." فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. كذا مثلا كوشا شاي بريوش نتكيتش اللي تاندرو شاي تم دورا نتي نسا نك مونة تتر مجوها نتي نسا نك مونة تتر مزامرا نتي ذا كيوش تيماني ما يدوبت بسيمي ما يدوبت مثلا نكيمي پر obligim që të luajmë një rol për mirësues në rrethin ton, në shoqerin ton, të jemi këshilues, të jemi të ur, të jemi të but, të jemi të moralshëm dhe të jemi shembulltyr për të ndryshuar një të keqe. Dhe kjo nuk guxojmë të mendojmë se duhet të jemi të pagabueshëm për të intervenuar, për të intervenuar, më thënë drejt ndryshimit të një veprës së keqe. Nuk duhet kështu ta kuptojmë. Por se, sepse kështu kanë vepruar çifutët, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në surën Maide, ajeti 78 dhe 79, thotë Allahu subhanahu wa taala: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما أصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. أتات تسلت بن كفر نغا بني إسرائيل ومالكوان مجوهن داود ذا إيسى ابن تبيرت مريمس بسه sepse ata bën mëkate dhe i tërkaluan kufit. Ata nuk ndalonin të keqen, por e bënin ata sa vepër të keqe që bënin. Dhe më thënë, ata nuk e ndaluan të keqen. Pra ndër ne kemi obligim të ndalojmë një të keqe kur të shojmë. Dhe më njëherë të mundohemi që atë keqe të ndalohemi dhe vetë. Jo vetëm të tjere të ndalojmë. Ne kemi për obligim nëse shojmë se një urdhër i Allahu subhanahu wa taala në përkëmbet. Ti udhëzojmë njerëzit dhe ti drejtojmë ata drejt zbatimit ati urdhëri. Mirë po duhet që edhe vetën ta zbatojmë të mos e lamanash. Mos bëhemi pra atyre të cilët vazhdimisht mundohen që të përmirësojnë të tjerët, ndërsa vetë vetën e braktisin, e anashkalojnë dhe e harrojnë duke e stërngarkuar me mëkate të ndryshme, sepse kjo është një vetë vrasje. Prandaj është transmetuar prej dhe me këtë do ta përfundojmë emisionin për të larguar këtë çuptim të mundshëm. Dikush mund të thotë unë atër nuk flas, nuk ju tregoj njerëzve fjalë të mira, nuk i ndaloj ata nga punë tekstia se ka mundësi ta bëj vetë unë atë gabimin. Të mos e zbatoj një urdhër dhe të bije në ndonjë mëkat. Është transmetuar prej Hasan el Basriut rahimahullahu taala se ai kishte ndëgjuar një njeri duke thënë: nuk e ka për obligim të ndalë një të keqe vetëm se njeri ju i cili nuk e bëna të keqe. Atër, Hasan el Basri, Allah më shiraf, thot, iblisi, shajtani, këtë gjë e dëshiron. Dhe nëse këtu fiton, atër e ka fituar betejen. Dëshiron që njerëzit mendojnë që duhet të jenë të pagabueshëm për të
zbatuar një parim shumë të rëndësishëm të fesë islame, ajo është urdhërimi në punë të mira dhe ndalimi prej punëve të këqija. Jo, ne duhet të urdhërojmë mira dhe ndalojmë prej punëve të këqija dhe njëkohësisht nuk duhet që ta harrojmë vetveten dhe ta lëmë anësh duke i bërë ato punë të këqija nga të cilat ndalojmë apo duke mos i zbatuar ato punë të mira në të cilat vetë thrasim.